Përshëndetje, përshëndetje të dashur miq, të dashur ndjekës, ja ku po ritakohemi sërish së bashku me mua Tiron Alilin për të komentuar ngjarjet më të fundit që po ndodhin në shtëpinë e Big Brotherit. Do të themi të lumtur që këto dy ditë kjo shtëpi ka rënë në qetësi. Banorët vërtet kanë luajtur. Gjesti, Xheneta, Rovena, Xuxi, Gresa, pothuajse të gjithë banorët këto dy ditë kanë qenë në lukset të tyre më të mëdha të lojës. Siç duket fjalët e Milaimit edhe të Oltës i prekën këto banorët për të marrë forcën dhe për të marrë energjinë dhe për të dalë ballë gjithë situatave. Gjesti dhe Xheneta kanë rilidhur dashurinë e tyre. U quajt si një dashuri interesi, u quajt si një loj, u quajt si një dashuri që në fakt do të prishej jashtë shtëpisë. Kemi patur situatë tjetër nga ana e Dianës, e cila e mbështetën tashmë Arionin nga jashtë shtëpisë së Big Brotherit. Diana dhe Ana, e dashura e Kevinit, në këtë rast kanë, siç duket, kanë një afrimitet shumë të madh, ndajnë shumë kohë bashkë. Ana e mbështetën shumë Kevinin në rrugtimin e tij në Big Brother VIP Kosova, një dashuri shumë e bukur. Domethënë, ky Big Brother përpos zënkave, grindjeve, acareve, ofendimeve të shumta, ta ka treguar dhe ca shenja dashurie, shenja të cilat në fakt nuk i kemi parë më herët. Dashuri si në përfilma, apo si në përpralla. Është e bukur kur shikon nga këto banorë që përdorin emocionet e tyre, përdorin ndjesitë e tyre për të arritur qëllime, për të arritur emocione dhe për të arritur vizione të saktuara. Ajo që unë vazhdoj ta mbështes, lojën e së cilës unë vazhdoj ta mbështes, është Rovena, e cila përdorën gjuhën më të bukur dhe më të qytetarizuar në këtë edicion të Big Brotherit. Po shkojmë drejt muajit të dytë. Banorët brenda janë entuziast. Unë besoj që nesër brenda do të kemi një surprizë të bukur për Kevinin, sepse Kevini dhe Xuxi kanë përjetuar një emocion shumë interesant. Kanë qëndruar 24 orë brenda një dhome, pasi që patën një rrahje mes njëri tjetrit. Kevini, si që duket, po del banori më i fuqishëm, do të thoni pse. Sepse një muaj qëndroi shumë i heshtur, ndoqi të gjithë rjedhoja që bëheshin në shtëpi, ndoqi të gjithë lojën brenda asaj shtëpie, ndoqi të gjithë situatën dhe siç duket kjo situatë e ndihmoi pafund Kevinin që të delë në piedestal. Logjikoi çdo banor aty brenda dhe tani vetëm i godet një nga një banorët për të arritur qëllimet e tij, për të arritur vizionin e tij, për të arritur parimin e tij. Dhe kjo e bën Kevinin që të jetë më i fuqishëm dhe më i sigurt realisht në lojën që ka përzjedhur. Kevini mbetet i jeti preferuar i publikut, Rovena, por edhe disa nga banorët e tjerë. Vullneti po bën një loj që në fakt është një loj entuziaste dhe bombastike. Do të shikojmë se kush nga këto banorë do të shkonë në finale. Finale është shumë e rëndësishme. Është shumë e rëndësishme sepse do të përzjedhëm fituesin. Ashtu si që tha edhe Olta, njëkohësisht edhe Milaimi, që ne nuk kemi një banor të cilin mund të i themi se është lider i shtëpisë. Pikpyetjet e mëdha janë shumë në raportin e Dianës, përse doli nga shtëpia, por siç duket situata është bërë një video që është publikuar, ju e dini shumë mirë, por do kisha dashur të marr mendimin tuaj. Sipas jush, kush është banori i cili do të jetë më i preferuari i publikut në gjithë këtë reality show që po bëhet në Kosovë, apo kush do të jetë finalisti i parë?